Ham vedem jasharit, sjellë të 20 antarëve të familjes së tyre dhe të 28 bashkëshatarë. Ne bisht e bia të Drenicës Martin. Qofti hum për Gjakuin! Qofti hum për Gjakuin! Betohen! Betohen! Mos e leni malin me dush, tua ndrysh alti e pushk. Dhe ishte pikrisht pushka e Bat Shabanit, Hamzës, Ademit dhe fionit tuaj që sa vlat betimit, i kanë ardhë dhe dy telegram. Njeri telegram ka ardhë. Dhe mjaft modern dhe të UÇK-s që në anën tjetër disponente me një arsenal solid të armatimit kumësorik, përfundoi me fitoren bindës së të djemve tanë. Dintare e Kosovës! Roft populli shqiptar! Të cilit ishin të lidhur fort për njëri tjetrin dhe për këtë tokë. Gjakut të Kosovës. Të japim jetën për flamurin e lirisë dhe të pavarësisë të Kosovës. Sot, me 28 nëntor, tre luajnë të ushtrisë lirëtare të Kosovës. Pas vrasjes së babait jam kam dhënë edhe në obligim se çdo ushtar tjetër të marr pjesë në ushtrinë lirëtare të Kosovës, sepse kemi bërë kësaj tokë dhe deri në mbarim vetëm pavarësia mund të shkojë të gjithë. Mam, lovely. Lovely. Lovely.